Me gjithë këtë gjurëllëti, a i njeri ju pa lesh, që sashtë pjesë, kopështin zoologjik, nuk e di pse të kishte frikë, pse po dridhej, me gjithë se ty t'ishte tharë goja. Ma në gjithë pak. Se ta thash, përveç rastit kur janë idiot ose berishist, o jo, se kjo vërbull, kjo vërbull, nuk është barazim, janë dy kategori të dyshme për çfarë që përputhen në një pikë. Kjo po, patjetër duhet të jesh komplet idiot, po jo, ose nuk mund të jesh ose i verbër i. Kë ka frikë, Fevziu? Ma ku shtrambet? Ka shikon, kush është aty në studio që po e ndjek me vëmendje? Ka ka frikë, Fevziu? Në i qenë një tjetër me lesh, apo pa lesh? Ja ta shohi. Endri Fuga, i tëri me lesh, që po kontrolon pyetjen për para se ti bëhen kryeministri të nxjerrë nga kopështi zoologjik. Pra, në vëzhgimin e Endri Fugës. Po mi më Endri tremte atë shumë, këti edhe pa lesh morë bu. Endri me lesh të tremte atë shumë. Kaq për këta se jemi në kohë çuditërash.